Një muaj në ndën nga fillimi i vitit të ri akademik, por studentët nuk e kanë të qartë mënyrën se si do të zhvillohet mësimi. Ata nuk e mbështesin skenarin e mësimit online, pasi thonë se nuk ka rezultuar i suksesshëm për ta në muajt e karantinës gjatë vitit të shkuar akademik. Nuk kam shumë informacion në lidhje me këtë, por mendoj se do jemi grupe më pak, me maska, me gjitha kushtet. Çfarë dege studion? Teknik laboratori. Do e mbështesje mësimin online si skenar? Është pak i vështirë në fakt, sepse ne këtu në Shqipëri nuk është se është zhvilluar shumë. Nuk është se jam shumë informuar për këtë pjesë, di që viti i ri akademik do fillojë në datën 2 nëntor, dhe me thënë drejtën nuk mendoj se mësimi online është një mundësi shumë e mirë, por ndoshta një ndërthurje midis të dyjave do ishte, më thënë, mënyra më e mirë, se praktikat, sidomos ne që jemi për teknik laboratori apo dhe të tjerët, duhet që të bëjmë praktikat në universitet. Rektori i Universitetit të Mjekësisë së Tiranës, Arben Gjata, sqaroi se mësimi online nuk do të përjashtohet nga procesi. Për lëndët teorike do të krijohet një platformë për formimin e auditoreve virtuale, ndërsa praktikat në fakultetet dhe spitale do të bëhen me grupe të vogla studentësh. Kemi një platformë këtë mundësi komunikimin direkt midis pedagogëve dhe studentëve për pyetjet dhe evidentimin e atyre që marrin pjesë në leksion. Ndërsa në universitet, në për sala dhe në spital, do vazhdoj pjesa tjetër, sepse e punonjësve të shëndetit kanë karakteristike që duhet pa tjetër prania të tyre, se ndryshe nuk mësohet mjekësia, po si janë pranë shtratit smurët. Praktikat në për spitale për studentët duhet të kenë më shumë orë të dedikuara si pas gjatës. Studentët kanë shumë mirë teorikisht, nërsa shprejt praktike, më thënë drejtë nuk janë në atë nivel që duhet, që dëshirohet. Kështu që ne nga vjetë filluam futjen e mbikëqyrësve klinik, pra gjithë mjekët e spitalit universitar, do jenë në një farë formë pjesë stafit pedagogik, në mënyrë që kur të vinë studentët, ai pedagogu përgjegjës të ndaj një, dy, të rinë mbrapa i mjeku, dhe të merren gjithë kohës, me punën praktike që merret mjeku. Universiteti i Tiranës nxjerr rreth 250 mjek në vit, por ky numër sipas rektorit Gjata nuk është i mjaftueshëm për përballimin e nevojave të vendit.